këtu? Çka ka këtu? Molto me banane. Pse s'i thu publikut? A do banane, ha, emër? A do pra, banane? Shoqërohem me disa tjetër. A do banane, ha? Ti, ti. A ti e ke bananen, ha? Të futi Selin dje, edhe shkove te Stelina, te Krusita, për shku vërdall, për ta çu për gjumit. Krusita do të nxjerrë jashtë. Ej, po tjetra, po tjetra, kur hyni dje Juela, the, u më fal, the, se kujtova se ishte Selin, the, a kupton se kisha qef, zgërdhive. Thuj po apo jo? Po apo jo? Thuje! Po ku hyni, më ku hyni? Dje, dje te dhoma. Oh, kujtova se je Selin, the, se po pres, ma, po maroj. Thuje! Ashtu, a? Thuje! Do dalin kjo kamer. Do dalin. Kjo kamer do dalin. Do dalin, do dalin. Dali, dali, po edhe s'dali. E ti. A, ik tash edhe ti po atje. Tu kam, tu kam. Ik atje te konferenca. Këtu jam unë. Ik te konferenca. Do una, do hajmë bukë, do hape. Ik te konferenca. Do bëhet ti pyetje. Po, ej, edhe i diçka tjetër ta them. Mos harro. Ikim nga kjo pjesa e seksualitetit. Ikim nga kjo pjesa e seksualitetit. Po ta them çun strategji, a kupton? Angelo rrin me ty. Shife, Angelo rrin me ty se je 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 i këndshëm për të nejt me ty. Por Angelon s'e përdor dot. Angelo s'i përmende. Jo, po po them. Përmende kushëri. Ja, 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 shife që i përmend këtë tash. I përmenda një emër, i përmenda një emër që ai tha e ka kushëri. Po për çfarë e përmend? Po ty Teon e Gjermanisë. Po për çfarë? Teon e Gjermanisë. Jo, si Teo. Ja pra he. Ky tha, op, nolli fati jem. Ja, ja fute koti. I thashun, filan fisteku për shembull? Nuk duhet mos sjell emra këtu fare. Or vlla, e kupton se çe tu ba? E kupton ti? Për çfarë e solle shpjegoja? Po he, për ça? Po, për ça? Po. He, për ça? He, pra më thuj. Po ti e përmende. Po pra, Teon e Gjermanisë, Teon e Gjermanisë, he, ma thuj. Kush është Teo? Po ti e njeh Teon. Po kush është pra ma thuj? Menoje mirë. Po kush është Teo? Po menoje pra, menoje. Njoh një Teo, unë po është në Shqipëri ai Teo. Menoje, menoje mirë. Është një CEO i një kompanie, mos është, mos e ke për atë? Po, po. Ah, ah, ike, ha? Po ika se. Ika. Është një CEO, CEO i një kompanie këtu. Mos është ai? Ika. Mos është ai? Angelon, s'e ke ashtu si mendon ti. Jo, të kam ty. Se ti je vetëm shfrytëzues grash. Ja, të kam ty, të kam ty. Ti je shfrytëzues grash. Ah, vazhdo ti, vazhdo. Angelo është burrë. Burrë. Po pra. Ah, u bërë me Angelo tash, ja. Ej. Njerëzit, njerëzit, njerëzit që dojnë me taku, njerëzit, njerëzit që dojnë me taku edhe flasin, çado që kena pas sot, i lejmë mrapa na kupton flet njeriu. Krijohet i respekt. Buri, buri, buri. Po, po. Buri, buri. Me ça, me ça e do? Me ça e do vezen? Buri buri. Me ça e do vezen? Buri buri. Veza me ça hahet? Buri buri. Me ça e do vezen? Hajde, hajde. Ta bëj unë. Hajde se t'jap unë një vezë të skuqur. Hajde. Po t'jap unë një vezë të skuqur. Po si mos të nalë që Po këtë doshe, Ej, po unë thash se je burrnesh e lufton për me nejt këtu. Po jo për kësi gjanash të burrnesh. Jo kësi lloj gjanash, jo kësi lloj gjanash. Jo kësi lloj gjanash. Shporr, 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 Gerti, shporr, ik, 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 shporr, shporr. Mali një A ka shumë vite që i martu mo, Stenaldo? Dy fëmijë O, erdh paraziti, o, erdh paraziti tjetër. Që ke martu i ri? Erdh paraziti tjetër, o. Jo, mër, jo se dy fëmijë mund t'i bësh edhe. Paraziti tjetër, Për shembull se mund dy, në tre vite du me bo dy Vene, vene kështu i bom. Për i orë. Me dasë me fëmijë Po unë jam gruaja, unë mund të jem, do me thënë, e dyta, e treta, se e, nuk i kam thënë kot Don Juan. Po, po, e dyta. E dyta. Mbas kësaj Gertit, që diskutu me Gertin, fani, kjo është. Okej, në rregull. Po Mali, ça po thoje ti? Fol me dorën ta. Fol me dorën ta. Fol me dorën ta. Fol me dorën ta. Me kukla ka qenë? Ka qenë me kukla? Ka qenë me kukla? Ka qenë me kukla? Filmi me kukla ka qenë? Mali? Gishta në Ka qenë me kukla? Ka qenë me kukla? Se në gjerazo! Ka që keq? Ti duhet me i dhënë ashtë pikë. Ja, Këtë vetëm Jo, mirë, pa, histori. nuk e vesh ashtu dhe jo parazit, Vetëm largohet. historia dhe mutante. Ke pas një super ide. Valla s'po të zgjidhje valla. Super ide ke pas. Tu ja akuzu njerëz të Që janë shpiku aty gënjeshtrën dhe kjo ka riku, e di s'u ka riku. Ore, ky ky më vjen natë se nuk los, valla, si kur loj ky, po filloj lojën kjo unë e di ku të po s'los, ky ja kam thënë 100 herë. Jo, jo, duhet, duhet. Ti je lojtar teknik, valla, ti je tamam Zidane, shef ku është, e ç'a ban vesel. Unë jam po pata një si puna e këtij, si puna e malit, si puna. Kuptu jo, njohin ty kush je, njohin mua, njohin Maksavën, njohin Me qenë Po pra, Ti po vllai njerëzit si ndoshta Pirlo, duan të Pirlo. sherrë nga Ma ju. me ku e Bëj një çon të shembull, duan të Pirlo, ku sherrë donte? nga ju Eda, e kupton? Do sherr? A të keqen e ti. Po bëhet shumë Ku shumë, do? s'po marrin vesh Ti asgjë nga ku do njerëzit. ai, i vetmi lojtar që e çonte topin. Ideja ku e është- do ti? O, njerëz, po lënë tash futbollin, hajde. Po mal. Jo, ky se kupton që Futbolli futbolli pe di se lënë me një situatë, pe di se po E, jo, flisni 20 veta, as janë s'merr vesh asgjë. Po. Po pra, ideja është e mal që ti vazhdon të bësh po të njëjtën gjë, nuk e pse i hiperbolizon tigrin, po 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 po. Herë ta vonë, këto e bëjnë një skemë. Herë ta vonë. Po pse na mos me bo skemën? Ç'ke po më intereson? Pse na me ne? Thuj ti çfarë skeme do të bësh? Ha, na. Po ato dhe po du me diskutu? Jo, ti the kush a zgjidhja. Po di Çfarë zgjidhja. zgjidhja? Bëjmë një skemë, po bëj. Po nuk është zgjidhja gjithmonë me prit prej tyne. Pse pse me prit na? Pse mos me ak bërë aksionat? A bën a bën me të thonë diçka tani? Pse na me prit, o pse na enxhu jena këtu? Jo, jo, nuk kemi Jo, enxhu, po, po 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 du diçka me bo burr. Po du gjithë ata me bo skema, do ndi me bo skema. Po ti, o Mali, unë të kam pa, unë të kam pa që ti je qetësu, ti je qetësu, O prit. Mali, është vetëm një tek fjali do t'ju them dhe pastaj vazhdoni thoni çfarë doni. Ky program ka një gjë. Ai që e nis me dredhi, shikohet jashtë si humorist, si cirk, si gallat. Dhe të tjerët që nuk dinë me u përgjigje, fillojnë agravohen, shikohen si karaktere të pazot për lojën. Dhe kjo i ka dhënë pikë një personi për shembull si puna e Kristit, që kap çarçafe pri, këta pastroshin gjithë, ai vite ai aty, këta boshin 30 minuta punë, vite ai 30 sekonda, lëmsh. Kupton? Edhe një çun si puna e këtij kur hyri brenda, hyri me një vlerësim tjetër për atë personin. Prandaj ca njerëz nuk duhen dhënë situata, se po i patën. Ai pi injorojnë krejt. Po Ai i merr patën. situatën Pi duke marrë injorojnë ato, pi injorojnë këto, po dalim jashtë krejt. He, Jo, pse? jo, absolutisht. He, më thuj. Po më thuj pra he. Njerëzit e tjerë Më thuj, pse e nuk thuj? kanë ditë. Ju banorët Po thuj jo, pra pse se thu, he? Po do ta them kur du unë, jo kur dush ti Po, pra. aha. Do ta them Fillove ti. kur du Po, unë. po deri te sharet ofendimit. Aty e keti që e kam gelun. Po kam ndryshu stacionin sot. Po se ndryshon çon prapë ti te stacioni ku ishe. Po hajt se një njeri që bën ashtu dhe del nga vetja, nuk s'ma merr mendja që ndryshon stacion aq shpejt edhe Ta shohim. reflekton Deri aq tash s'kam shpejt. ofenduar, Angelo? Sa shkoi ora? 12? Faleminderit. Aq. Ik se ta rregullon stacionin mirë i ty edhe e shef pastaj. Po jam. Atë do ti. A shiko, bravo. Prau mirë. Shoqja mirit jam unë. Po e di, prau mirë po, je ti, po prau normal. mirë jam, Ti maksimumi do një duet me mirin, fal që mos me e pagu atë. Fare, fare, fare. Do një çokoladë? Jo du të merrem me Rogertin tash. Hajde pra. Merru. Ç'është po? E, ku janë atletët e mia të bardha, o vlla? Që kërkon? Është ja. Unë s'di me bo debat ashtu, di unë me bo debat ashtu, po po bëna debat ashtu, pa le se nga do e shaj. Në mendimin tim, ri trego anën tënde të Robi ëmbël. degenerum totalisht, për zotin. Shumë robi degenerum. Turp për familjen e vet. Edhe vjen tregon pastaj kisha unë vllai jo të fusja në shtëpi asaj tjetrës apo kisha unë ky, kisha unë ai. Po ti je, to s'shkojnë. Atletë mia të bardha nuk e di ku janë. I mori erë. Idiot. Shkojnë mos e të shkojnë. Jo ca nga të mia, të bëjnë 43? Që ka i shqetësum ky për karrierën time edhe për duetet e mia edhe për.